Një javë më parë, Bashkia e Durrësit bëri publik marrjen e një sër masash për shmangjen e trafikut në qytet, në këtë pikë të sezonit turistik. Tërmasat kryesore ishte dhe kufizimi i qarkullimit të mjeteve të transportit të mallrave, furgonave të shërbimit, si dhe të gjitha automjetet e tjera të transportit të mallrave për periudhën nga data 1 gusht deri në datën 15 shtator 2023, nga ora 08 deri në 23 në akset kryesore të qytetit të Durrësit. Ky kufizim që nisi të zbatohet që në datën 1 krijoi problematikat e para dhe veçanërisht për distributorët. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë në Durrës, Artan Luku, ngriti shqetësimin duke u shprehur se procesi i shpërndarjes së mallrave është pezulluar këto dy ditë. Ai shton dhe më tej, duke thënë se subjektet private nuk ishin njoftuar nga autoritetet vendore më parë për këtë vendim. Distribucioni i produkteve të ndryshme ushqimore, industriale dhe të tjerë mos të funksionojë gjatë këtyre dy ditëve. Problemi tjetër është që Bashkia e Durrësit ka nxjerrë këtë urdhër duke mos i njoftuar bizneset. Dhe gjitha kjo, neve kemi pa na ka bërë që të ndihemi goxha të ngarkuar këto dy ditë, pra dhomës së tregtisë shumica e bizneseve kanë ardhur dhe janë ankuar duke kërkuar mbështetje. Këtu janë futur në kolaps kryesisht pikat e distribucionit dhe në dijen time shumica e shpërndarjeve kanë funksionuar në mjetet vogla, në vend që shkojnë një furgon kanë shkuar pesë. Ai kërkoi që në mënyrë që subjektet të vijojnë punën të gjendet një marrëveshje për këtë çështje. Në lidhje me masat zbutëse që mund të ketë ky urdhër, duke filluar që nga fasha orareve që ne na duket e pamundur që të implementohet në fasha 8 dhe 23, do t'i kërkonim zbutje të fashave dhe gjithashtu do t'i kërkonim dhe një tolerancë për mjetet ATP që kanë tonazh të ulët, duke dofta mjetet 400 deri 500 kg. Ne i kërkojmë bashkisë që ta rishojë këtë urdhër. Unë e garantoj që ky urdhër që është nxjerr është i pamundur të implementohet. Policia bashkiake, të gjithë strukturat do hasin në vështirësi gati të papërballueshme. Është e pamundur, nuk funksionon. Bashkia, sikurse dhe Adrianet bëri publik, bllokoi qarkullimin dhe parkimin e mjeteve dhe në bulevardin Epidam përgjatë fashës orareve nga ora 19 deri në orën 23, si dhe kufizoi qarkullimin e mjeteve të transportit të mallrave në akset kryesore të qytetit.